Për popull hiç. Ky kryefort, ky këqyrë tonë me shti në kam vetë. Si ata gjykatat, si për kej këqyrë me shti në kam vetë, asu s'munet. Nuk shkon. Kryt e ka të fort, e ka kryt veç me konë cong, cong shkoze. Dhe s'ka. A me babë tina im konë, 27 net burg im konë. Me Zaim Kurti, baba i tina. Njeri i mi i shkon. Aty na konë një me 4 terve, mirë e këna qu, po njeri mi i shkon, një me që mi shkon, po kë, as, ata të vetë ty be guxojnë, veç që shtot kë, se i largo me here. Edhe kë gabim më të madhe boni si pe Amerikan vëda. Edhe parë për me që është Amerikan në kam pute te që të. Edhe pa e vëllos Amerikan kur ty bërë kime pas rahatias pavarësi kur. Unë për veti s'po të rrej se unë me Rugova një konë, edhe halojë. Të konë njeri poplit. Edhe Zoti e Rugova edhe pare thash, Amerikanët në kam puqit. E kë u da për Amerikan u da. Kë me pakon se as Albin Kurti, as Rexhep Qosja, as Adem Demaçi, kur është pallë pavarësia nuk i ka. E ku pe do njëra i, shtetit vetë. Inshallah Zoti ja çon me e hajrit, e punojnë, se vallahi si mos punojnë mirë, trit vetë shku. Shto Kosova e qitë jashtë, shto Kosova e qitë jashtë. Palës Kosova nga paslufta ka shkuar vetëm mbrapa dhe nuk ka asnjë përparim, duke shtuar se të gjithë po i shohin interesat e tyre dhe nuk po mendojnë për ata që nuk kanë mundësi të mira jetese. Vallahi, veç që na shku poshtë, se jo përparim s'ka. Jo, po të pasha Zotin, s'ka përparim se këtu veç që po këqyre, qysh më pasionua si kërë të sen hiç kërë. A ke pas parlament që çka po bëhet? Aj, ti, aj, ti, aj, ti, kur që heq? Veç që bushën xhepat e vetë, rroga s'ka, ai pa shku dikush jashtë type në ka qare. Ai pesh për qef type shkon. Me pas të rrogën e mirë në Kosovë, s'shkon atje. Kush dahet pej familje, kur e ka rrogën e mirë, veç budalla. S'ka qare pa shku. Ta rrogat e mira, ka si qeveritar, se ata, këtë qeveritar, çka janë, pasuni kanë, kanë të le farfimre, kanë qelë, për fukara ty, as që shko belja, bili. Po e vallahi, ata i kanë faqet krejt. Po e, të përshti me folë se çdo parlament që mahet, kush flet mirë diçka, veç akuza e njëri tjetrit. A shkon ashtu, ty për shkoft. Ti ke bo kështu, ti ke bo kështu, ti ashtu, ti ashtu, shkon ashtu. Për Kosovë s'flet kush, për fukara s'flet kush. Që tash, tomë ja rritë rrogën, për nëse nuk e rritë rrogën hiç. Të ka do dhe pare, thash, 4 vjetë penzion rusë më kanë hongër, s'më kanë zonë benzinë. Më kanë hupë edhe ju mjetë me 100 euro. Ajo jollë të asmoni i ka 1890 euro, deputeti ka 1700 euro, dhe 2000 euro i merr, a unë 2 vjetë me marrë i rrogat e mija 2 vjetë, 2 vjeqare, rroga e vjetë asmonit. E Albin Kurtit e, atë të drejtë, pa lebre, pa zotë. Drejtësi nuk ka fijen. As kur sa vë pas kishke të Kosovë. Te sa si drejtësia, këtu balja. Kur shkojsh, ka shkojsh, na shkon, ku të shkojsh, te mjeku me shku, veç këqyr, apo nxjerr për xhepa, ça po jep, ashtu shko për ashtu. Edhe mjeku, për shembull, mjeku në që të të bëna 8 orë, duhet me kry punën punë. Pa edhe kur gjejtë. Sot ne gëzojmë lirinë, por Shala thotë se është falë Amerikës dhe dëshmorëve tanë. Duke shtuar se tani askush nuk bën mirë për shtetin, por të gjithë po pasurohen për vete. Valla, aty nuk që me thonë se këta nuk dojnë se moti i zhvillu Kosova. Edhe me këtë shkret shkallë nuk po merren vesh se ai Albin Kurti iku prej Amerikanëve. Se qyre Zoti ati kush më falë, Rugova, Amerika, Na ka bo që ta qëtu, a be vulos, a ka vulos, dëshmi, ata dëshmorë që ka dhënë jetë. Ata e ka dhënë vulën pavarësisë Kosovës. Se ata e në konë gjenë, gjenë lejshë me thonë gjenë, për vatan, për popullin konë. Ata Zoti i ka marrë merhametin e vet, me të mirat e veta, e këtu, këta, ja hupin vlerën ushtarit, ja hupin atina, vetë qysh këqyr, që këqyri qysh me pasunu familjen e vet, Dashamirët e vet, popullin e vet, u kry puna. Vallahi, pa pas drejtësi kurrë jo. Pa punu drejtësia jo. Nuk ka drejtësi. As ka gjykatë, as prokurori, as të konis. Gjithkush, çka, veç këqyr ça po jep. Nuk ka brashtu. Për pa zbatu ligji, kurrë rahati s'ka me pas. Kur zbatohet ligji, zbatohet ligji ka rahati, kur nuk, kur nuk, kur nuk zbatohet ligji, rahati s'ka kurrë. Pagat e ulta e mungesa e punësimit në vend, sipas Shalës po shkaktojnë ikjen masive të të rinjve. Fajtorin e vetëm për këtë dukuri, ai e sheh qeverisjen e vendit. Vallahi jo, bre se këta kanë qef tash me, me, me pas i troj dari, i troj pasuni. Kur peshin ata, pa ti gjysa e deputetëve të bën në kanë fakultetin hiç, po u hiqë të hajtë u hi ka pas. Edhe këta kanë kryu shkollën, kanë kryu për, për fermerë, kanë kryu për mjek, shkollë. Këtu s'ka punë. Ka punë për ty bën një marë, rrogat i kanë të vogla, ikun. Këtë për rrogat vogla ikun. Nuk e furnizon rroga. Edhe ti tash, edhe kë, si mos furnizon rroga, që ki me bo kurgjë veç? Vallahi atje, ne pasin, ne, ne rrogë të mirë, ne vetë mirë, s'e janë kurrë ma. Vallahi, fajn, vallahi, qeveria ka fajn se kërkush jo. 78 vjeçari u shpreh se qeveria e ka në dorë rininë dhe duhet të krijohen më shumë mundësi punësimi për t'i mbajtur ata në vendlindje. Po qyre, duhet M'u interesu për ta, edhe mos pas verë pune, e pja i tro pare. I tro pare, i tro pak, në i mujore saj, duhet me, me hangër diçka. Të më punosh, merr s'punove, s'merr kurgjë. Drejtësi s'ka, më të pasha Zotin s'ka. Këtë qeveri e ka punë dorë. Ai thotë se asnjë qeveri nuk ka qenë për popull, duke përfshirë edhe qeverinë aktuale, dhe duke shtuar se Albin Kurti është kokëfortë si një cung shkoze. Ndërsa si gabimin më të madh të Kurtit, Shala e konsideron përçarjen e marrëdhënieve me Amerikën. Asnjë qeveri për popull s'e ka për këtë ty për, për, për popull heq. Kjo kryefort, kjo këqyrë tonë me shtinë në kam vetë. Si ata gjykatat, si për këtë këqyrë me shtinë kam vetë, ashtu s'mundet. Në shkon. Kryet e ka të fort, e ka kryet veç me konë cong, cong shkoze. Dhe s'ka. A me, me, me babë tina i më konë, 27 net burg i më konë. Me Zajm Kurti, baba i tina. Njeri i miri i shkonë. Aty na konë një me 4 sterve, mire këna qu, po, njeri mi i shkonë, një meqë mi shkonë, po, kë, as, ata të vetë ty be guxojnë, veç që shtot kë, se i largo me here. Edhe kë gabim më të madhe boni si pe Amerikan vëda. Edhe parë për me që Amerikan në kanë pute te që të. Edhe pa evoluas Amerikan kur ty bërë kime pas rahati as pavarësi kur. Unë për veti, s'po të rrejë se unë me, me Rugovën jam konë, edhe hala jam. Të konë njeri popullit. Edhe Zoti e Rugova edhe pare thash, Amerikanët me kanë pu qëtu. E kë u da për Amerikan u da. Kë me pakon, se as Albin Kurti, as Rexhep Qosja, as Adem Demaçi, kur është palë pavarësia nuk e ka. E ku pe do mirë ai, shtetit vetë. Inshallah Zoti ja çon me në hajret, e punojnë, se vallahi si mos punojnë mirë, t'ritë veç shku. Shto Kosova e qitë jashtë, shto Kosova e qitë jashtë.